Xhensila po mendon të sjell projekt muzikor me Besin, por për këtë ka vetëm një kusht. Në një intervist, Xhensila Myrtezaj undal tek projektet e reja muzikore që pritet të publikoj së shpeti. Ajo konfirmoj duetin me Klajdi Harunin që do të lançohet në fund të verës. Për njëkur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Mezi po e pres është një nga këngët që e kam dashur më së shumti. Ka gati një vit që është bërë gati si projekt, por po presim kohën e duhur që ta lançojmë dhe besoj do të jetë shumë shpejt, ka thënë këngëtarja. Por a do ta shikojmë Xhensilën në një bashkëpunim me partnerin e saj Bes Kallaku, kur të bëhem aq serioze sa Besi, ka thënë Xhensila. Moherët në e ardhmja zhvajs, Xhensila theksoi se muzika ka qenë shpëtimi i saj në periudhën e vështirë që kaloi pas divorcit të prindërve. Muzika më ka shpëtuar shpirtërisht nga ana psikologjike, ka qenë një dhuratë e jashtëzakonshme për mua. Mami më ka falur dhe Zoti, sepse mami ka qenë këngëtare. Mbaj mend që kur fikeshin dritat, mami më ushtronte zërin dhe këndonte pa fund bashkë me mua. Në çdo moment ishim të dyja bashkë, përveç momentit të festës së abetares, ka thënë Xhensila. Gjithashtu ka folur edhe për vajzën e saj, Aikën. Aika është kupola e gjithçkaje. Un kisha shumë projekte dhe plane, por sapo Aika erdhi në jetë, erdhi në krye dhe i rrëzoi të gjitha. Kam një raport shumë të shenjtë me mamin tim dhe uroj të kem të njëjtin me Aikën, po rritet në një familje me shumë dashuri. Besi është një baba shumbullor, ka thënë mes të tjerash Xhensila.